Teksa përshëndeti arrestimet e kryera nga SPAK për koncesionet e sterilizimit, Berisha cilësoi këtë si afera dytë më e madhe e shekullit. Në konferencën e përjavshme me gazetarët, ish kryeministri u shpreh se trungjet e kësaj vjedhje të madhe janë Ilir Beqaj dhe Edi Rama. Autor kryesor absolut, por autori kryesor absolut dhe mbështetësja absolut kryesor i vjedhjes së dytë të shekullit, përkatësisht Ilir Beqaj dhe Edi Rama janë të paprekshëm dhe mbi ligjin. Sipas Berishës, Beqaj ka firmosur hapjen e procedurës së koncesionit 10 vjeçar të sterilizimit dhe ka firmosur renditjen dhe pikëzimin në garën false të koncesionit. Ka firmosur renditjen dhe pikëzimin në garën falso të dhënjes koncesionit për 100 milion euro në favor të Lilos së tij, emigrantit me një kompani që kishte të punësuar një murato vetëm dhe një tjetër.